Nga Shkupi janë nisur dy kamion me ndihma për të prekurit nga tërmeti në Turqi, ambasadori i Turk dhe sekretari i përgjithshëm i kryqit të kusht të Maqedonisë Veriut të Said Saiti mbajtën një konferencë për media ku dhanë shpjegime për misionin e ndihmës. Ambasadori turk tha se po bëhet pjesë e angazhimeve bashkë me institucionet dhe popullin e Maqedonisë Veriut për të ofruar ndihmë. Ai bëri të ditur se dy kamion janë dorëzuar gjysmë hënës së kuqe turke në Gaziantep. Deri sot, nën koordinimin e ambasadës sonë me mbështetjen e organizatave të ndryshme jo qeveritare, kompanive dhe vëllezërve tanë në këtë vend për të prekurit nga tërmeti në Turqi, janë mbledhur 850 ton ushqime, 53 ton veshje, 27 ton materiale higjienike, 34.360 batanie, 186 ngrohës, 37 tenda dhe 18 gjenerator. Ndërsa sekretari i përgjithshëm i kryqit të kusht të Maqedonisë Veriut Said Saiti informoi se deri më tani janë mbledhur rreth 25.1 milion denar në para të gatshme. Ndihma humanitare përbëhet nga 800 pako ushqimore, 1700 pako higjienike dhe 4000 batanie. Kjo është ndihma e parë e cila dërgohet, gjithsej afër 25 ton. Vlera e ndihmës humanitare është 4.300.000 denar ose diku 70.000 euro. Jam shumë i bindur se ditëve në vijim do të arrijmë 1 milion euro. Saiti u ka bërthyer qytetarëve që të shprehin solidaritetin me personat e prekur nga tërmeti në Turqi dhe Siri.